Që nga momenti kur u informuam lidhur me tërmetin e orës 4:17 minuta rënë në zonën e Gaziantepit, filluam interesimin dhe fatmirësisht për momentin nuk na rezulton që ka shtetas shqiptar të afektuar nga goditja shkatrimtare e këtij tërmeti. Jemi në interes të vazhduar bashkë me Ministrinë e Brendshme, me Ministrinë e Jashtme, si dhe me organizatën turke AFAD, organizatën për përballimin e situatave të vështira, dhe fatmirësisht për momentin nuk na rezulton që të ketë shteta shqiptar të afektuar. Kemi vendosur disa pika lidhje me përfaqësues të qeverisë qendrore turke në këto zona dhe fatmirësisht, siç thash, nuk na rezulton, por jemi në interes të vazhdueshëm. Cilat, Ndiojmë akoma interesimin.